Me kërkesë të kryeministrit të Tiranës, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dërgoi në Shqipëri disa nga ekspertët e Komitetit të Tij Shkencor. Arsye e vizitës disa ditore në Tiranë ishte për të vënë një notë homologëve shqiptar për përballjen me pandeminë, që nga gjurmimi i të infektuarve, trajtimi i pacientëve nëpër spitalet COVID e masat kufizuese. Në mbyllje kreu i qeverisë zhvilloi një komunikim virtual kur përfaqësues të dy komiteteve folën për një raport që i sugjeron Shqipërisë strategjinë që duhet të ndjekë si në menaxhimin e pandemisë, por edhe në sigurimin e vaksinës. Përveç falënderimeve dhe vlerësimeve për punën e komitetit tonë të ekspertëve, raporti nuk u bë publik. Shqipëria dhe më konkretisht sistemi shëndetësor është i përshtatshëm për të zbatuar metodat e reja kundër COVID-19. Ajo gëzon një shëndetësi që i përgjigjet konventave ndërkombëtare të mjekësisë. Me vlerësimin se Turqia është destinacioni të vërtetës kur flitet për shëndetësinë, kryeministri Edi Rama dha lajmin se ndërhyrja në syrin e efektivit të plagosur në protestë ishte e suksesshme. Pas operacionit të parë për mbrojtjen e masës syri dhe stabilizimin e saj, kërkuam që të shkonte në Turqi për të bërë një ndërhyrje shumë të specializuar në një transplant të kornesë syrit, për të cilin kemi marrë para pak lajmin se ka dalë me sukses.